përmes një aktiviteti festiv u organizua sot në sheshin e Shirokës Dita të Moshuarve me banorët e shtëpisë të moshuarve në Shkodër. Të moshuarit u shoqëruan edhe për një shëtitje me anije në liçenin e Shkodrës. Për t'i përshëndetur gjyqërit ishte edhe kryebashkiaku i Shkodrës Benet Beci. Gëzuar sot e kemi organizuar kështu me një shëtitje simbolike, këto janë investimet e bashkisë që kemi bërë së fundi këto varka dhe donim me nda dhe me ju kënaqësirë. Edhe për fëmijët janë gëzim, po kur janë për ju gëzim, ne jemi shumë rahat. Mirënjohje për ju, për gjithë punën që keni bërë tani jetën. Ndërsa pjesa e aktivitetit u bën edhe drejtuesit të pushtetit lokal. Sot është një ditë solidariteti dhe mirënjohje për të moshuarit, për kontributin e tyre që kanë dhënë ndër vite, për rëndësinë dhe peshën që ka ky target group në shoqërinë tonë. Kjo është një ditë e shënuar ku secili prej nesh duhet të ndërgjësohet, të reflektojë, të gjendemi pranë këtyre shtresave, edhe Këshilli Qarkull Shkodër me mundësitë e veta që ka. Ka dhe një lloj kontributit në organizimin e kësaj feste, kësaj dite. Ky aktivitet i sotëm ishte menuar që të dilej për të institucionin, sepse ne vazhdimisht i kemi zhvilluar në institucion, u bë diçka të jetë më interesante, të jetë më bukur. Organizata Kombeve të Bashkuara ka shpallur një tetorin ditë ndërkombëtare të moshuarve dhe tema aktivitetit është të plakësh me dinjitet.